Përshëndetje shikues të nderuar të Klan Kosovës, mirë se po takohemi në emisionin këtë javë për të pasqyruar kështu zhvillimet kryesore të javës. Parregullësitë e gjetura nga raporti i auditorit në komunën e Klinës bërishin ndaj kryetarit të saj Sokol Bashotës, por edhe 4 zyrtarëve të tjerë komunal, prokurorie speciale të nis hetimet. Megjithatë, ky është ndër raste të shumta që organet e sigurisë e drejtësisë kanë hetuar apo edhe dënuar udhëheqës lokal. Andaj këtë edicion do t'ja kushtojmë kësaj çështje për të cilën në fakt do të bisedojmë edhe me mysafirin e ftuar në studio. Por si zakonisht, si në çdo emision, në pjesën e tretë të tij do të sjellim tek ju kronikat më interesante që karakterizuan këtë javë. Uroj dhe shpresoj të mbeteni të kënaqur. Kryetari i Klinës Sokol Bashota është i fundit deri më tani që po hetohet nga Prokuroria Speciale për Veprat Konflikti Interesi dhe keqpërdorimi i paras publike. E përveç këtij rasti, nga kronika në vijim do të shohim, jemi munduar në fakt edhe të sjellim raste tjera kur udhëheqës komunash janë hetuar apo edhe dënuar nga gjykatat përkatëse për vepra të ndryshme penale. Çmimin e edicionit të 15 të festivalit folklorik i këndojmë lirisë. Çmimet e festivalit i ndau vetë, pasi edhe vetë e organizoi. E pikërisht për organizimin e manifestimit i këndojmë lirisë, Sokol Bashota po dyshohet se ka keqpërdorur param publike. Kjo është edhe arsye pse policia i erdhi në zyrë të enjtën kryetarit të Klinës, derisa u basis edhe zyra e prokurimit në këtë objekt. Kjo në bazë të urdhrit të prokurorisë speciale, që nisi hetimet ndaj 5 zyrtarëve komunal në krye me Bashotën. Vendimi erdhi duke u mbështetur në raportin e auditorit të vitit të kaluar për komunën e Klinës. Në raport thuhet se komuna e Klinës ka ndarë 20.000 euro për organizimin e festivalit tradicional i Këndojmë Lirisë, që mbahet në qershor, e për financimin e të cilit komuna kishte paraqitur dokumentim të dobët. Auditorët patën gjetur edhe një shkelje që përbënte konflikt interesi. Kjo kishte të bëjë me faktin që Bashota kishte subvencionuar klubin futbollistik Dugagjini, në të cilin klub vetë është edhe kryetar klubi. E këto subjekte hetimi i konfirmoi edhe vetë nën kryetari i kësaj komune, Enver Berisha. Por ky është i bindur se Bashota dhe komunarët i kanë respektuar ligjet. Janë marrë disa materiale që kanë bënë me disa punë që në kryen komunën tonë, projektet e shkollave, të rrugëve dhe disa projektet të vogla, për të cilat ne besojmë se gjithçka është në bazë të procedurave, të prokurimit dhe të afateve. E veç bastisjes u shoqëruan në polici edhe 2 zyrtar komunal, Javë nga zyra e personelit dhe Zenel Bashota, shoferi kryetarit, shtëpitë të cilëve po ashtu janë bastisur. E kryetari Bashota, që nuk ishte në zyrë e as i disponueshëm në telefon për medje, kishte angazhime tjera. Kryetari është në Prishtinë, ashtu që thashë në tretman shëndetësor që tash është liru dhe besoj se po tjetë prokuria e interesume me e taku, ajo është i gatshëm me u taku. E Prokuroria Speciale e Kosovës e ka ftuar Bashotën që të shkojë të martën vetë për të dhënë deklaratë në cilësi të dyshuarit. Por asamblejsi vetëvendosës në këtë komunë Skënder Merturi po thotë se ky intervenim i policisë ishte i pritur. Zakonisht komuna Klinës ka funksionuar me ligjin e Sokol Bashotës, ai e ka bën ligjin edhe sot po shihet që këtu drejtësia do të funksionojë. Na dyshojmë se edhe kryetarit, nën kryetarit dhe punëtorë tjerë kanë bën shkelje të ndryshme dhe shpresojmë se një ditë vi drejtësia edhe për komunën e Klinës. Në listën e atyre që janë të dyshuar në këtë rast janë edhe Abaz Foniqi, menaxheri prokurimit në komunën e Klinës, dhe Kristin Lazri, drejtoresha kulturës. Por ky rast hetimi ndaj zyrtarëve komunal nuk është i vetmi. Me urdhër të prokurorit Policia e Kosovës në prill të 2014-s, pati arrestuar 10 zyrtarë nga sektori i ndërtimit i drejtorisë së inspektoratit në komunën e Prishtinës, prej tyre shefin e sektorit dhe 8 inspektor për ndërtim, me dyshimin për keqpërdorim të pozitës zyrtare dhe autoritetit zyrtar. E Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës pas një faze hetimore, më 8 majt 2015-s, ngriti akt akuzë edhe kundër ish-kryetarit të komunës së Obiliqit, Mehmet Krasniqit dhe 13 zyrtarëve të tjerë. Por shumicën nga ata rëndon akuza për 2 vepra penale, të keqpërdorimit të pozitës ose autoritetit zyrtar, ndërsa për një pjesë tjetër rëndon akuza për mashtrim. Në seancën e parë vetëm Basrik Qiku, njëri nga të akuzuarit, e pati pranuar fajsin për mashtrim, ndërsa 13 akuzuarit tjerë u deklaruan të pafajshëm. Por gjykata vërtetoi fajsin e një tjetër kryetari komunal.
Kryetari komunës së Drenasit Nexhat Demaku u dënua me 1 vit e 6 muaj burg efektiv nga gjykata themelore e Prishtinës më 7 tetor të vitit të kaluar. Demaku akuzoi për keqpërdorim të detyrës zyrtare në rastin e një parcele tokë prej 4 hektarësh, të cilën komuna e konsideron të vetën, ndërsa gjykata supreme e vlerësoi si private. Kryetari aktual I Drenasit gjithashtu pa shpallur fajtor për krime lufte nga gjykata themelore e Mitrovicës më 27 maj të vitit të kaluar, e që parashitet 3 vite burgim për të parin e Drenasit. Që të 2 vendimet e gjykatave, Demaku I ka dërguar në apel. E dënimin më të lartë nga ky rast e patimar, kryetari aktual I Skenderajt Sami Lushtaku. Në rastin I njohur si grupi I Drenicës, Lushtaku u dënua me 12 vjet burgim për vrasjen e një civili shqiptar gjatë luftës, identiteti të cilit nuk dihet, sikur nuk dihet vendi dhe as koha e saktë se kur e ka kryer këtë. Edhe Lushtaku I është drejtuar gjykatës së apelit. E kreu komunës së Skenderaj që aktualisht gjendet në paraburgim, pret nisjen edhe një tjetër procesi gjyqësor ndaj tij. Gjyqtari e Uleksit Vladimir Mikula ka ngritur akt akuzë kundër Lushtakut dhe të tjerëve për një tender mbi 6 milion euro në kek. Kryetari I trupi gjykues ka hedhur poshtë kundërshtimin dhe kërkesën e mbrojtjes për të hedhur poshtë akt akuzën, me arsyetimin se ato janë të pabazuara. E një vendim të prerë për fajësi nga gjykata supreme, patimar ish kryetari I Kaçanikut Xhabir Zharku. Ish kryetarit të Kaçanikut gjykata ja kishte vërtetuar dënimin me 3 vjet burgim në maj të 2012-s, kur ai kishte arritur të udhëtonte për në Suedi, pa u kapur nga autoritetet vendase. Ai është dënuar me 3 vjet burgim për detyrim dhe armbajtje pa leje. Zharku aktualisht jeton në Suedi, ku ka edhe në shtetësi të këtij shteti, I cili nuk ka marrëveshje të ekstradimit për shtetasit e vet. Por Kosovën e madje as komunën nuk e ka lëshuar nga udhëtësia kryetari aktual I Prizrenit, Ramadan Muja, ani pse ky I fundit me 13 mars të 2014-s ishte dënuar me 2 vjet burgim me kusht dhe me 30 muaj pamundësi të ushtrimit të funksionit në akuzën për shpërdorim detyrës dhe autorizimeve zyrtare. Edhe Muja I u pa drejtuar gjykatës së apelit, e cila rastin e tij vendosi ta kthejë në rigjykim, e I cili ende nuk ka përfunduar. E 2 vjet burgim gjykata ja pati shqiptuar edhe ish kryetarit të Ferizajt Bajrush Gjemajlit. Ky I fundit u gjet fajtor për veprën penale rrezik I trafikut publik. Kjo pasi në maj të vitit 2009 me veturë zyrtare, ish kryetari I komunës kishte shkaktuar aksident trafiku në daljet të Prishtinës, ku kishte vdekur 21 vjeçari Labinot Rustemi. Gjemajli aktualisht po e vuan dënimin në qendrën korrektuese në Smrekonic. Edhe ish kryetari I Lipjani Shukri Buja ishte shpallur fajtor për veprën penale të mos raportimit ose raportimi rrem I pasurisë, ndërsa ishte dënuar me 4 muaj burgim me kusht. Edhe ndaj kryetarit të Parteshit Dragan Nikolić, më 23 maj të 2015-s, është ngritur akt akuzë për keqpërdorim të detyrës së tij zyrtare. Nikolić akuzohet se si kryetari I komunës me shumicë serbe, largoi nga puna 4 zyrtar komunal pa ndonjë bazë ligjore, duke përdorur autoritetin e tij zyrtar. E pavarësisht dyshimeve apo shpalljes fajtor nga gjykatat përkatëse, aktualisht nga emrat e lartë përmendur, vetëm kreu I Skenderajt Sami Lushtaku dhe ish kryetari Ferizajt Bajrush Gjemajli janë në vuajtje të dënimit. Shikues të nderuar, jemi rikthyer në studio pasi kemi ndjekur kronikën e cila foli rreth disa çështjeve ku janë hetuar, u patën hetuar pra kryetar të komunave, por në disa raste edhe për ta organet e drejtësisë kanë shqiptuar dënimin përkatës. Për të folur për këtë çështje, unë kam të ftuar Artan Canhasin, hulumtues I lartë në Institutin Demokratik të Kosovës. Zotin Canhasi, përshëndetje, mirë se erdhët në emision. Përshëndetje, mirë se gjej. Atëherë pam rastin e fundit, hetuesia ishte në zyrat e komunës së Klinës, më saktësisht në zyrën e kryetarit Bashota, por në ato të prokurorimit, pra zhvilloi një bastisje të quajmë ashtu të hollësishme në këtë objekt komunal, por edhe në disa nga objekte private të kryetarit, por edhe disa zyrtarëve tjerë komunal. Si pa gjithë këto zhvillime? Kjo ishte një përpjekje e prokurorisë që të kontaktojnë me kryetarin e komunës atje, vetëm ndoshta ja vlen ta përmendim për shikuesit se si ka rrjedhur deri te kjo pikë. Ishte raporti auditorit përgjithshëm I vitit 2015, faktikisht që analizonte se si kanë shkuar shpenzimet e paras në komunën e Klinës për vitin 2014 në fakt,
që vërejti një numër shkeljesh që ishin bërë nga komuna Klinës dhe sidomos ato shkeljet shiheshin tek një festival i organizuar ku kishim të bëjmë një shumë rreth 20.000 euro, cilët disa nga këto të fondet cilat dyshohet që janë keq përdorur apo nuk janë përdorur si duhet. Kishte edhe shkelje tjera sikur se financimi i klubit Dugaxhini, ku vetë kryetar i klubit është edhe kryetar i komunës, kështu që komuna financon klubin dhe në këtë mënyrë duket si një konflikt i pastër interesi. Dhe kjo, domethënë, ishte ai që kishte shkaktuar këtë hetim të mëvonshëm të cilin do t'ja marrin vesh epilogun ndoshta në vitet e ardhshme, për shkak se këto raste të gjykatave po marrin shumë kohë në Kosovë dhe kjo është një problem tjetër, mirë po. Ky ishte problemi, ne siç e shohim, shpresoj që kryetari i komunës do t'i përgjigjet prokurorisë, për shkak se nëse nuk më gabohem, ai të martën duhet të paraqitet në prokurori, në polici. Nuk jam i sigurt saktësisht se ku. Ka një afat, po. Ka një afat dhe duhet paraqitet që të jap shpjegimet e tij, anën e tij, versionin e tij të ngjarjeve se si kanë rrjedhur që janë bë pagesat e dyfishta, se si shoferi i kryetarit që është njëkohësisht edhe familjar ka bërë tërheqje të fondeve dhe ka bërë pagesat të tjera, apo janë bërë pagesa pa pasur asnjë fakturë, kështu që besoj që do të dëgjojnë shpejt dy anet e historisë. Megjithatë ne pam pra reagimin i cili erdhi nga zoti Bashota, i cili thirret në ata se ky është një ndjekje apo një hetim politik, sipas tij. I referohet madje edhe kryeministrit, i cili në kohën sa ishte ish-kryetar u pataguzuar nga kryetari aktual i Prishtinës Shpendameti se ka dosje në prokurori ose si e shihni këtë arsyetim e tij? Nëse s'gaboj, Sokol Bashota ende është antar i partisë më të madhe në Kosovë, PDK-s, dhe në këtë rast është pak absurde që të thuhet se ka presion politik, kur vetë partia e kryetarit është në pushtet në këtë rast. Nuk mund të komentoj më tepër, vetëm që ka një lloj përplasjesh të konceptit, domethënë. Një kryetar i komunës që i takon njëjtës parti akuzon prokurorin se ka ndërhyrje politike nga dikush. Është pak e çuditshme, sidomos edhe kur e vrejmë se këto dy parti janë në koalicion, domethënë janë bashkëqeverisin Kosovën dhe kjo është pak e çuditshme. Nëse më lejon, vetëm e kisha bërë një digresion pak të kësaj situate, rasti i fundit i kryetarit Klinës dhe rastet tjera janë faktikisht simptoma për mendimin tim, nuk janë vetë smundje, janë simptoma dhe kemi parë edhe kryetar tjerë të cilët janë akuzuar dhe dënuar apo edhe ikin drejtësisë tani me dënime të prera, kur mirë po smundja diku tjetër duhet shihet tek mekanizmat e integritetit të ndryshëm që i kanë brenda partive, duhet shihet në mekanizmat e integritetit që i ka vetë shteti i Kosovës, se çfarë zyrtar publik lejon që të udhëheqin me komuna, ministri apo edhe organe tjera, mos ta kufizojmë vetëm tek disa kryetarë. Kemi vrejtur dhe kemi analizuar këtë gjendje sepse ka ardhur deri te këtu, se si ndodh. Dhe për shembull, vetëm ta marrim si situatë raportet auditorit. Aty kemi parë kemi evidentuar shumë probleme që janë të shfaqura. Raportet mira, të përgatitura në mënyrë profesionale dhe të analizuara mirë. Dhe këto raporte pastaj shpërfaqin keqpërdorime të shumta. Ky është një rast që u përmend për shembull në komunën e Klinës. Kemi vrejtur në komunën e Prizrenit kur ka kërkuar komuna të Prizrenit që të blejë një veturë e cila vetëm nuk dëshiroj që të gaboj faktet, duhet të jetë veturë e përdorur, të jetë e vitit 2009 dhe të ketë të kaluara 129.000 km2 që i ka kështu të shënuar. Domethënë specifika interesante. Shumë specifika interesante. Nuk e di kush i ka pas cila veturë specifikat e tilla, mirë po kemi vrejtur që shkeljet e tilla bëhen te kriteret, te caktimi i kriterëve. Auditori zbulon këto, domethënë e përmendëm, kjo është një fakt i themeluar, dhe çfarë ndodh, nuk ndodh asgjë. Dhe rasti dhe kjo është ai problemi faktikisht, cilin duhet ta përmendim. Duhet të bëj një krahasim, pra ju e përmendët një gjetje që është gjetur në një komunë tjetër, por ndoshta raporti i auditorit ka edhe gjetje apo shkelje tjera nëpër komuna të tjera. Ka ndonjë lloj selektimi në aspektin e hetimit të rasteve? Në fakt, ajo që kemi vrejtur është e kundërta, nuk ka fare selektim për shkak se nuk ka fare hetim. Raportet e auditorit rrallë mirën për bazë dhe nëse nuk gaboj, ky rasti i Klinës është shënuar nga për shkak se dikush tjetër ka dërguar një akt akuzë duke e marrë për bazë raportin dëgjova, nuk e di, janë informata dorës dytë, më duk që deputetja Shqipe Pantina tha se ne e kemi dërguar si parti, nuk jam i sigurt.
Mirë po vetë prokuroria, kur i sheh këto raste, këto shkelje që janë bërë në raportet e auditorit, duhet që të ndikoj menjëherë, të reagoj dhe të filloj hetimet, për shkak se nuk po flasim për një institucion jo kredibil, mirë po flasim për auditorin e shtetit, auditorin e Kosovës, i cili është institucion fundit, institucion publik, dhe duhet mirën për bazë raportet e tilla, duhet mirën për bazë nga prokuroria dhe përfundimisht duhet dënohet. Zotërin Canasi, kur flasim të kjo që duhet marrë parasysh, është aq kredibil raporti i auditimit përgjithshëm për të marrë parasysh, për të marrë si një provë qëndrueshme të paktën për të filluar hetimet? Gjithsesi është dyshim shumë i fuqishëm, domethënë nëse ceket për shembull ky rasti që përmenda, vetur e vitit 2009 me 9.000 kilometra të kaluara, aty shihet vrehet që diçka nuk është në rregull. Kështu që kjo duhet mjaftoj për prokurorinë që të filloj hetimet në mënyrë zyrtare ex officio dhe të shkoj tutje rastit deri në fund dhe të zbuloj nëse është kjo vërtet apo jo. Deri tani nuk kam dëgjuar ndonjë rast kur auditori është gjetur gabim. Ajo çfarë kam dëgjuar është që rekomandimet, për shkak se auditori gjithmonë bën gjetje i quajnë këto, nuk i quajnë shkelje, i bën gjetje dhe ofron rekomandime si të përmirësohet. Ajo çfarë kemi vërejtur ne në Institutin Demokratik Kosovës është që këto raporte nuk merren për bazë as nga vetë institucionet që auditohen. Vetëm ti cek disa shifra, për shembull nga vetëm për komuna janë ofruar 521 rekomandime në raport për vitin 2014, në raportet e vitit kaluar që janë publikuar, dhe janë adresuar vetëm 26%. 26% janë adresuar këto gjetje që i ka bërë auditori. Kjo është keq, ato kanë rregulluar komunat, mirë po tjerat asnjë s'është rregulluar. Një numër prej 33% është në proces, domethënë janë duke u munduar që të bëjnë diçka, kurse 41% fare nuk adresohen. Domethënë auditorët gjen shkelje dhe ato vërejtjet më të mëdha përsëriten. Përsëritet për shkak se është vërejtur që lejohet një farë forme ajo lloj vjedhje, se po të zbatohen këto rekomandime, atëherë hapësira për keqpërdorime zvoglohet. Dhe siç duket, këto komunat tona nuk e kanë fort interesin kryetarët. Po, zotërin Canasi, ju po e përmendni pra që është një relativisht një përqindje ulët e zbatueshmërisë edhe të rekomandimeve që dalin nga raportet e auditimit. Pse ndodh kjo pra? Pse nuk trajtohen ose kush do të jetë indikatori kryesor që këto raporte të trajtohen në mënyrë të mirëfillt, pra siç duhet? Po, përfundimisht, ne nuk mund të flasim këtu nga Prishtina dhe të tregojmë atyre në klinë se çfarë të bëjnë apo çfarë mos të bëjnë. Mirë po, përfundimisht qytetari i secilis komunë që vendos, duhet të cekin edhe ato përparime që janë bërë, domethënë në shumë komuna, ndoshta edhe të themi gati në gjithë Kosovën kur ka qenë një vuajtje e vërtet që të mirret një certifikat e lindjes, mirë po tash është përmirësuar sistemi dhe ka qenë gati e pamundur që të mirret pa jap ndonjë rishfet apo pa njoft dikon në komunë. Dhe tani sistemi është përmirësuar në shumicën e komunave me stam krejt, por në disa ka avancuar aq shumë sa në mënyrë elektronike ofrohen si në Gjilan, në Prishtinë apo edhe në Gjakov ku dërgohen me postë. Po në rastet kur pra raporti jep rekomandimet dhe këto ka një zbatim shumë të ulët, kush duhet të ndikojë, kush duhet që t'i shtyjë që në mënyrë që këto rekomandime të kthehen në mënyrë pozitive ose të paktën komunat i marrë parasysh dhe të bëjë ato përpjekje. Kush duhet të jetë ai indikatori që këto të zbatohen? Nëse flasim për komuna, ato mbikëqyrës i ekzekutivit është kuvendi komunal. Domethënë ai duhet të jetë fuqishëm. Mirë, por kur marrim parasysh se kuvendi komunal përbëhet nga të njëjtat parti që janë pushtet, domethënë shumicën edhe brenda kuvendit, gati në të gjitha rastet e kanë edhe njëkohësisht edhe kryetarët e kanë përbërjen kryesore. Mirë po kuvendi prapë ka atë rolin e vetë mbikëqyrës brenda komunës. Po ashtu qytetarët vetë duhet jenë më aktiv të kërkojnë përgjegjësi, të kërkojnë llogaridhënie nga kryetarët e tyre. Dhe njëkohësisht edhe ministria ka një rol të caktuar deri në një mast se sa mund të detyrojë komunat që të zbatojnë me përkithshmëri planet e tyre. Besoj që gjitha këto ja vlen bëhen dhe analizë pse nuk rekomandohen, pse nuk adresohen gjitha këto rekomandime, se nëse janë një grup i caktuar dhe kemi vërejtur që disa lloje janë grupe të caktuara, atëherë ndoshta problemi është ligji. Është ligji keq që është vështirë të zbatohet praktik. Që them drejtën nuk pajtohem me këtë që nëse e thot dikush, për shkak se ajo çfarë kemi vërejtur është se kur bën analizat auditore gjen që kriteret janë përshtatur.
nuk zbatohen kriteret edhe kur zgjidhet për shembull një operator ekonomik kur i ofrohet kontrata, nuk janë zbatuar kriteret që kanë qenë fillestare. Kjo është diçka që është shumë e shpeshtë. Kur jemi te zbatimi i ligjit, zonë Canasi, duhet ju pyes, kemi një vendim të gjykatës e cila kishte e padidënuar me 3 vite burgim ish kryetarin e Kaçanikut, zotin Xhabir Zharkun, dhe i cili dihet së fundmi pati edhe reagime për një foto e cila u postua. Pra, ndodhet jashtë vendit dhe nuk ka vuajtur dënimin. Gjithashtu kemi edhe një tjetër lëndë në fuqi, me sa diun është bërë ankesë nga kryetari Nejat Demaku, pra, i cili dihet është dënuar me 1 vit e 6 muaj nëse nuk gaboj për çështjen e një kontesti pronësor për cilin ky fundit pat pretenduar se i takon komunës. Si shihni pra edhe këto vendime të gjykatës që janë marrë dhe zbatimin e tyre, ndoshta të flasëm edhe për kredibilitetin në rastet edhe kur kryetari është në një fazë hetimi pra për keqpërdorime, apo edhe në rastet kur japen vendime të prera. Po, ndoshta duhet bërë dallimin mes vendimeve të prera të formës prerë nga gjykata më e lartë dhe atyre që janë në proces. Dhe pastaj të analizojmë këto dytat më vonë. Në rastin e kryetarit Zharku, atëherë besoj që mund të themi se ka qenë dështim total i shtetit Kosovës. I gjitha instancave kur një kryetar komune lejohet deri në atë pikë që të qëndrojë në atë pozitë, dënohet me vendim formës prerë, dhe në moment të fundit nuk lëshohet ndonjë flet arrest, nëse më kujtohet sakt, dhe pastaj ikin dhe shkon në Suedi ku ka shtetësinë e dyfisht dhe jeton atje. Kosova nuk ka ndonjë marrëveshje ekstradimi me Suedin, mirë po thjesht nuk duhet të ishte lejuar ai të largohej nga Kosova. Nuk e di se si ka arritur të ta bëjë këtë. Është pak absurde. Kurse për këto vendime që s'janë formës prerë, mendoj se vendimi edhe i shkallës më të ulët gjykatës, kur jep një dënim, si në rastin e zotit Demaku, apo edhe rastin edhe me eklatant të zotit Muja në Prizren, atëherë mendoj që duhet të kishte një lloj morali, që t'jep një ndërheqje, të lejonin që proceset kryhen si duhet, dhe pastaj ndoshta ata mund ktheheshin prapë në politikë nëse gjykata e vren që janë pafajshëm. Mirë po gati gjitha shkallët në rastin e zotit Muja kanë marrë vendime që ai është fajtor dhe është duke u pritur vetëm vendimi final dhe është për keqardhje që i gjithë mandati ka kaluar duke shpenzuar zoti Muja energji në gjykata në vend se të shpenzoj energji në përmirësim të jetës qytetarëve. Dhe nuk besoj që e ka gjithat energji, sinqerisht, që të mirët trajtoj gjitha problemet e qytetit dhe të mirët me një akt akuzë shumë të rëndë që ka mbi supet e tij. Kur jemi te kjo çështje e dënimeve, ndoshta një dënim që mori ndryshe prej asaj që i përmendëm dy kryetarët, pra zotin Muja dhe në fakt Demaku dhe Zharku, e kemi edhe dënimin e zotin Lushakut, i cili në fakt mori një dënim por për një vepër tjetër, pra për atë për krime lufte. Nuk i kisha përzi këto dy situata të ndryshme, mirë po ajo çka është e përbashkët trajtohet ose si duhet shihet nga ajo çfarë është e përbashkët është që janë dënime të gjykatave, dhe mendoj që demokracia në Kosovë ende nuk është pjekur aq mjaftueshëm që të ketë një lloj presioni publik edhe përgjegjësmëri e vet këtyre udhëheqësve që t'japin ndërheqje, t'ja lënë faktikisht drejtësisë që ta kryejë punën e saj. Dhe përfundimisht drejtësia do të vendosë a janë të fajtor apo të pafajshëm. Dhe besoj që në shtetet normale, ta themi, demokracitë e zhvilluara, kjo është një proces shumë normal ku në momentin që fillojnë hetimet. Dhe jo vetëm kur bëhet akt akuza apo kur dënohen, kryetarët apo zyrtarët publik japin ndërheqje në shumtën e kohës. Dhe i lënë rrugën gjykatës që të kryejë punën e saj, dhe ndoshta edhe kthehen edhe më të fuqishëm. Po mos t'jenë fajtor. Ju e përmendë, pra, rasti fakti që një kryetar mund të hetohet për diçka caktuar, qoftë shpërdorim detyre, korrupsion apo edhe konflikt interesi, edhe vepra tjera penale. Pra, çështja se kjo procedurë kur fillon pra në fazën hetimore, a duhet të jetë shkak që kryetarët të bëjnë një tërheqje etike, ta quajmë ashtu, morale, në mënyrë që të lejojnë zhvillimin e hetimeve, në mënyrë ndoshta më të qetë, ta quajmë ashtu, në aspektin politik, pra dihet që shumica prej këtyre kryetarëve kanë pra prej ardhe prej partive më të mëdha që në disa raste janë edhe partitë në pushtet. Pikërisht është ajo çfarë quhet normale është relative, domethënë, edhe në Kosovë dhe në vende të tjera. Mirë po te ne normalitet është shndruar një luftë, një kapje me kthetra, ta themi, për pushtet dhe nuk e lëshojnë. Në momentin që janë në pozita
është vështirë që t'i largosh atë. Vetëm vendimet e formës prerë dhe ato kur vinë ato ata lëshojnë dhe ikin fare, në fakt nuk përballen me dënimin që për ato vepra që i kanë kryer. Dhe kjo normalja është ajo që pak më frikson se nuk duhet të jetë kjo normalja. Normalja po ta marrim një shtet si Gjermania apo Suedia, ndoshta është pak krahasim i vështirë që të bëhet, mirë po nëse synojmë Evropën, kjo duhet të jetë normalja për ne. Prokuroria gjithashtu duhet jetë më e kujdesshme, po mos të ketë prova të forta që ndjek një rast, nuk duhet ngrit akuzë. Apo edhe nëse gabohet, atëherë ai prokuror duhet t'ja përgjegjësi. Nuk duhet të jetë për shembull trajtoj raste aq të mëdha, duhet të trajtoj më të vogla. Po në të gjitha instancat e vrejmë që ka një mungesë të llogaridhënies, të përgjegjësisë, domethënë, edhe nëse bën gabim, me qëllim apo pa qëllim, është tjetër diçka që duhet të analizohet tutje, mirë po nuk je përgjegjësi. Thjesht vazhdon tutje, gjithçka në rregull, shkojnë tutje. Kemi vërejtur që ka pas ngritje të akuzave edhe nga institucione ndërkombëtare dhe lokale dhe nuk kanë japur ndonjë rezultat, ndonjë dënim. Dhe prapë asgjë s'ka ndodhur. Dhe kjo është pak shqetësuese domethënë ana tjetër, nuk duhet të bëhem avokat i këtyre cilat janë edhe temë diskutimit të sotëm, mirë po gjithkush duhet të mbajë atë përgjegjësinë e vet që ka si ndaj qytetarëve, si ndaj ti qëndroj në asaj pjesës profesionalizmit. Duhet i kthejmë pak edhe çështjes së transparencës. Në fakt më herët KDI ka marrë një trojezë për transparencën e shpenzimeve financiare në nivel lokal. Cilat kanë qenë aty të gjeturat ose si mund të vlerësohet çështja e transparencës së financave në këtë rast? Ne në Institutin Demokratik Kosovës shumë avokojmë për transparencë më të madhe, për shkak se transparenca është e kundërta e korrupsionit. Thjesht, kështu pastër, nuk duhet elaborim më i madh. Kemi kërkuar transparencë në prokurim, sidomos në aspektin buxhetor, aty ku kanë bëjnë tollat, për shkak se ato janë pika kritike. Çfarë kemi vërejtur është një lloj trendi kur komunat, ministrit i shpërblejnë disa operator të ekonomik të cilët janë në mënyrë të padrejtë, i shpërblejnë duke i dhënë tender, të cilët pastaj tender kthehen në xhepat e vetë këtyre politikanëve. Dhe kthehen ose përmes financimeve drejt për drejt atyre, ose përmes financimeve ilegale të partive. Dhe kjo është një pikë kritike. Më së pari kemi daljen e parave publike nga thesore i shtetit ta quaj në duar private, në jo ligjore. Nga xhepat e qytetarëve, ato janë parat tona, falënderit. Mirë po ato pastaj këto parat kthehen tek këta zyrtar kur financojnë fushatat, financojnë këto banerat, fletushkat, shpeshherë edhe shkrepsat. Dhe ky cikël është duke vazhduar. Donë kemi shumë politikanë të cilët zgjidhen duke zgjidhen në mënyrë pa drejtë për mendimin. Çfarë niveli është transparenca e komunave në fakt? Karshi këtyne investimeve financiare, tenderve? Në përgjithësi është duke u përmirësuar, është ajo çfarë kemi vërejtur është vit pas viti kemi përmirësim dhe vetëm përmirësim, nuk kemi duke shkuar ndoshta në raste shumë specifike kemi ndonjë regres, po që nuk po më kujtohet tani. Kjo është diçka e mirë dhe duhet përshëndetet. Ato zbrastirat ligjore vit pas viti janë duke u mbyllur, Ministria e Administrimit pushtetit lokal është duke funksionuar që të shtyjë këto komunat që mos të kenë borxhe shumë, që kjo është një problem i madh, që të mos kenë hapësira që të keq përdorur. Por ajo që mbetet pika më kritike dhe ende është kritike është fusha e prokurimit publik, tenderet përmes kuotimit që për qytetarët janë ta shpjegojmë, janë ata tenderet që janë 90.000 euro, ata janë shumë pikë kritike për shkak se janë tenderet të vegjël. Fillova të përmend disa nga shkaqet që kemi vërejtur nga komuna. Funksionon e çmimit më atoll kur zakonisht është konkurrenca me tri. Po zakonisht janë 3 shokë, 3 qytetarë që është paracaktuar, themi, si funksionon se paracaktohet kush do të jetë fituesi, pastaj i kërkohet atij që të sjellë të dy oferta nga kolegë të njëjtit biznes, të cilat zakonisht duhet të jenë më të larta normalisht. Dhe i jepet tenderi dikuj me 9.950 euro në vend se njëjti shërbim apo blerje të kryhet me 2-3.000. Pikërisht e përmendë këto pasi ka pasur disa herë raportime të rasteve të tilla. Ajo çka është qetësuese për ne është se tenderet të mëdhej ndahen në pjesë, në lote të vogla, domethënë vetëm që të shfrytëzohet kjo procedurë. Domethënë edhe se po të ishte 10.000 euro duhet të shpallet, dhe janë procedura pak më rigoroze që janë procedura më të ashpra për që duhet ndiqen, mirë po për shmangur këtë në vend për shembull se të blehen këto karriket ku jemi unë, në vend se të blehen 100 për një herë, blehen 10 herë ka 10.
Dhe në këtë mënyrë iket procedurave të ndërruese që tulet çmimi. Normal këto s'kushtojnë 10.000 vetëm mora si shembull, po kjo është ajo çfarë vrejmë shpesh, domethënë që ndodh nëpër komuna, edhe në ministri ta themi. Zonë Zanasi, ju falenderoj që ishit pjesë e emisionit, besoj që munduam pak të sqarojmë këto rrethana të fundit, zhvillimet të fundit ka shi nivel lokal dhe kryetarëve. Faleminderit shumë për shpresën, edhe unë shpresoj që isha i qartë, është pak fushë komplikuar dhe mendova që t'jap. Ndoshta edhe koha pak e kufizuar. Gjithsesi, faleminderit shumë. Atëherë shikues të nderuar, ishte kjo biseda në studio, tani do të shkëputemi për pak publicitet dhe do të rikthehemi sërish me pjesën e tretë të emisionit, pra të paralajmërimit të kronikave të javës. Gjykata themelore e Prishtinës ka vendosur që të mos e pranoj kërkesën e prokurorisë për hetimin e ish-kryetarit të kushtetuesës Enver Hasani. Gjykata këtë vendim e ka arsyetuar me faktin se çështja në fjalë ka të bëjë me imunitetin e kryetarit dhe të gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Për këtë vendim, prokuroria më pas ka ushtruar ankesë. Ky dokument nuk do t'i pëlqej as pak prokurorisë speciale. Përmes këtij akt vendimi, gjykata themelore e Prishtinës ka refuzuar kërkesën e speciales për zhvillimin e procedurës së veçantë hetimore për ish-kryetarin e gjykatës kushtetuese Enver Hasani, ani pse prokuroria speciale kishte ngritur akt akuzë kundër Enver Hasanit për falsifikim të dokumentit e keqpërdorim të pozitës. Me këtë vendim ai nuk do të mund të ndiqet penalisht. Këtë gjë shpjegoi edhe avokati Bajram Tmava, derisa ishte mysafir në Info Magazin. Imuniteti funksional ka të bëjë se gjyqtarët e gjykatës kushtetuese dhe gjyqtarët e gjykatave të rregullta gëzojnë imunitetin për gjitha ato vendime për të cilat kanë qenë pjesëmarrës në aprovimin e tyre. Dhe pavarësisht nga fakti se a është akoma në funksionin të cilin e ka patur kur është prunë një akt vendimi i tillë apo nuk është më në atë funksion, ai imunitet është i përhershëm. Hasani akuzohej se ka falsifikuar nënshkrimin e gjyqtarit ndërkombëtar Robert Caroline kur kishte vendosur për çështjen e gjyqtarëve ndërkombëtar në gjykatën kushtetuese, por as vetë Caroline nuk e ka të lejuar të jap dëshmi. Nuk mund të dëgjohet në cilësi të dëshmitarit personi që ka imunitet funksional. Dhe se sjelljet e gjyqtarit Caroline, të cilat i kanë parapri kësaj procedure penale, kanë qenë ndesh edhe me dispozitat e rregullores së veçantë që sakson punën e gjykatës kushtetuese dhe gjyqtarëve. Tmava shtoi se akuzat ndaj Hasanit janë të gjitha të sajuara, ndërsa u shpreh i bindur se gjithçka mirë për Enver Hasanin do të shkojë edhe në rastin e rektoratit. Bile Tmava po thotë se provat që do t'i nxjerrin në publik do të bëjnë bujë të madhe. Provat cilat ne i posedojmë këtë çështje penale kanë me shkaktuar ata. E kush ka me qenë në lupën asaj hataje, do të shoh. Ndaj vendimit të gjykatës themelore të Prishtinës, prokuroria speciale mund të ushtrojë ankesë në gjykatën e apelit, ndërsa Bajram Tmava shprehet i bindur që do të dalin fitues edhe në këtë instancë të drejtësisë. Ndërkohë, prokuroria speciale ka ushtruar ankesë në gjykatën e apelit kundër akt vendimit të gjykatës themelore në Prishtinë. Sipas organit të akuzës janë shkelur dispozitat e procedurës penale, por edhe kodi penal. Kësaj radhe ishte temë terrorizmi, por këtë edicion të tretë të konferencës Gërmia Hill, kosovarët kanë për të kritikuar Bashkimin Evropian. Brukseli, sipas Isa Mustafës dhe Hashim Thaqit, padrejtësisht po e mban peng apo po mban regjimin e vizave për shtetin më të ri në kontinent. Si një koqirë që është Hashim Thaqi e prezenton shefin e tij Isa Mustafën me të ftuarit në konferencën ndërkombëtare Gërmia Hill. Pas kësaj, kryeministrit i u la dhe hapja solemne e punimeve dy ditore të organizimit që për herë të tretë bën Ministria e Punëve të Jashtme në bashkëpunim me Institutin Aspen. Audiencës Mustafa i tha se shteti ku ky është shef qeverie mirëpret konferencët të tilla, derisa Brukseli zyrtare ftoi që sa më shpejt të heq vizat udhëtuese për kosovarët. Tha se i kanë përmbushur kushtet tashmë për këtë. Sepse kemi arritur sukses që nga 13.000 azilkërkues nga Kosova që kanë kërkuar azil,
përmes Hungarisë në shkurt të vitit kaluar, numri në dhjetor të vitit që shkoi ka qenë 5 persona. Ndonë se në regjistra botërore, Kosova qëndron lart në listat e qytetarëve që po amësyn luftrave në Siri e Irak, kryeministri kosovar thotë se edhe këtë fenomen po e shuojnë. Sipas shërbimeve tona, numri kosovarëve në konfliktet në Siri dhe Irak ka rënë nga rreth 300 sa do të kenë qarkulluar andeje këndej gjatë viteve të fundit në më pak se 70 vetë. Pas fjalës qelse, erdhi radha e panelit me ministra. E këtu derisa flet për synimet e veta politike, kryediplomati kosovar e harron se çfarë posti ka aktualisht. Edhe pse kam ditët e fundit si kryeminist shpresoj, pastaj natyrisht do të kemi të njëjtat agjenda. Si panelist tha që tha se BE-ja s'ka më të drejtë të mbaj viza për Kosovën dhe se sipas tij, ky proces nuk bën të kushtozohet as me demarkacionin me Malin e Zi, as me kushte tjera. Nga ana saj, ministri e mbrojtjes së Shqipërisë Mimi Koleli tha se Bashkimi Evropian me mbajtje larg integrimit të rajonit të Ballkanit, po i hap rrugë ndikimit rus. Pikërisht nga kjo zonë, nga kjo qoshe e botës, kanë filluar 2 luftra botërore. Ndaj shpresoj dhe besoj fort që ne dim të nxjerrim mësime nga eksperienca jonë në person të parë. Qëndrimet e Kordelit rreth pozicionit të Ballkanit Perëndimor i kundërshtoi zëvendës kryeministri i Malit të Zi, Dushko Marković. Ai nuk e zuri në gojë vijën e kufirit me Kosovën, por shtetit fqin i dha mbështetje të fortë. Mali i Zi me kujdes të veçantë dhe me besim të plotë po i ngrit marrëdhëniet në Kosovë. Ne i njohim krejt potencialet e këtij vendi dhe mbështesim Kosovën për në Bashkimin Evropian dhe NATO. Spajtohem me kolegen Mimi Koleli, që rajoni ton ju referua si qoshi i botës, në fakt jemi qendër e civilizimit. Gërmia Hill do të mbaj punimet edhe të mërkurën e 3 shkurtit me disa panele, ku kryesisht do të flitet rreth rolit të BE-s dhe NATO-s në Ballkanin Perëndimor. Në Dragash, punëtorët e një kompanie protestuan të mërkurën për shkak të mosmarrjes së pagave, por edhe të lashëve të tjera që kanë në vendin e tyre të punës. Menaxherët e kësaj kompanie thonë se nuk pati nevojë për kërkesë, ndërsa premtoi se kërkesat e tyre do të plotësohen. Kjo pamje tash 3 ditë në oborrin e fabrikës Rematex në Dragash është bërë e zakonshme. Punëtorët e saj që punuan 2 muaj pa kontrata ndërprejnë punën për shkak të mosmarrjes së pagave. Por sipas tyre, kjo nuk është arsyeja vetme e protestës. Këtë mi kërku pagat tona. Asgjë tjetër, s'dona përveç pagave. Sa pagat janë? Mu 2 paga, mi kanë 2 muaj. S'm kanë paguar plus pushimin e këtij viti që kum marr. Ata po thonë se gjendja e Rematexi që merret me prodhimin e penjve vazhdon të jetë të tillë që presi u privatizua me 2006. Me këtë drejtorin e ri ka ndryshuar shumë. Domethënë për të keq, jo për të mirë, shumë ka ndryshuar. Pagat jo me rregull, u dash grev me majt, por mi nxjerr paga. 3 rrogat e fundit i kemi nxjerr çështu. Punëtorët e kësaj fabrike bën përpjekje që dertit e tyre t'u arrofejnë edhe udhëheqësve për të cilët punojnë. Kush është këtu, na do na mu taku me një përfaqësues fabrikës. Por përpjekje të tilla shkuan hoq. Drejtori është i informuar për çdo rast të tillë, edhe s'ka pranuar marrë. Me që këtu nuk morën përgjigje, u nesën për të kryetari i komunës së Dragashit Salim Januzi. Ani pse ky i fundit i priti në takim, pak shpresa u dha se mund të ndikojë në zgjedhjen e këtij problemi. Sa mund me ndikojë nuk e di, por sigurisht do të ndikojë gjykata. Por këshilla që ai u dha punëtorëve duket se do të hyjë në punë atyre. Fjalëve kryetarë na duhet ta ndjekim në mënyrë ligjore, me shku te inspektoriati më na tregu çka më bë, më shku me qit këto punën veç nëse me bona i pa di. Krejt kjo po i duket e panevojshme turkut Besim Minkara, që është edhe drejtor gjeneral i fabrikës. Ai përmes telefonit i tha klanit se pjesa e parë e pagave punëtorëve do t'u paguhet javën që vjen, ndërsa pagat që ju mbetet borxh do t'u sigurohen ka fundi këtij muaji. Por premtime si këto, pakush nga punëtorët po i beson. Nuk ka ndodhur kjo me çat datë, ata që e kanë qitë ato nuk ka ndodhur kur mushuar rrogat. Parlamenti Evropian ka miratuar rezolutën e paraqitur nga deputeti austriake Ulrike Lunacek, në të cilën kërkohet njohja e Kosovës nga 5 vendet e Bashkimit Evropian, heqja e vizave, si dhe përshpejtimi i proceseve integruese për Kosovën. Die Abstimmung ist geschlossen.
Parlamenti Evropian mori një vendim të rëndësishëm të enjtën në favor të Kosovës. Pasi muajin e kaluar ratifikoi marrëveshjen për stabilizim asocim, kësaj radhe legislativi evropian miratoi rezolutën me kërkesa të qarta për përshpejtimin e procesit të integrimit evropian të Kosovës. Rezoluta e Parlamentit Evropian që mori 403 vota pro dhe 130 kundër, kërkon nga Bashkimi Evropian të ndërmarrë hapa konkret për të hequr regjimin e vizave për kosovarët gjatë këtij viti. Ajo kërkon nga BE të bëjë më shumë për të ndihmuar luftimin e krimit të organizuar e korrupsionit në mënyrë që vendi të antarësohet në Europol e Interpol. Kjo rezolutë që nxori sot Parlamenti Evropian kërkon edhe fuqizimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës në raport me BE-n. Ajo i bën thirrje Slovakisë, Spanjës, Greqisë, Çipros e Rumanisë ta njohë shtetësinë e Kosovës dhe të mos jenë bllokuese karshi rrugës së shtetit të ri evropian për integrim në bllokun 28 antarësh. Raportuesja për Kosovë në Parlamentin Evropian, Ulrike Lunacek, tha se kosovarët janë qytetarë të klasit të dytë e viza duhet u hiqen. Kosova, i vetmi vend në Ballkanin Perëndimor, qytetarët e secilit nuk mund të udhtojnë lirshëm nëpër Europë. Kjo situata normale që e krijon ndjenjën të qenë qytetari klasës së dytë duhet të ndryshojë. Miratimi i rezolutës u prit mirë edhe në Prishtinë. Bekim Çollaku, ministri i integrimit evropian, po e vlerëson shumë atë që ky institucion i BE-s po bën për Kosovën. Sipas tij, porositë e rezolutës janë të fuqishme, liberalizim vizash dhe njohje e pavarësisë së vendit nga 500 anëtare. Në Drenas ende është temë rreziku bomba, por besimtarët që shkuan të falin namazin e xumas e sfiduan të premtën kërcënimin me eksploziv që ndodhi javën e kaluar. Qysh nga mërkura ju bëri thirrje të gjithë drenicasve të vinë tek xhamia ku është imam. E njerëzit që dëgjuan hoxhën Osman Musliu dolën të jenë të shumt këtë të premte. Kjo edhe pse në xhuman e kaluar në këtë xhami të Drenasit ishte vendosur një sasi eksplozivi. Pashadin edhe imam kanë qitën më pushkatue, fishekin goja kanë shti shujtë tem, më na pushkatu në zabel të dëve të rakon në milicia edhe kanë pështu. Ku se kum shtopi aty për shka më tutën sot, vallaj pas pore si japi. Ju bërësh parë. Kemë Allahës tutën. Por dikush nuk e mohoi, se nuk po ndihet fort i sigurt, ani pse nuk hoqi dorë nga namazi në këtë xhami. Pak po valla. Pak kemi friksu, po çka të bojmë? E veç kamerave që tashmë janë vendosur si mas sigurie, të premtën këto nuk u lejua as hyrja me çanta. Kështu as hutbja e xumas nuk mund të mos i kushtojë asaj që ndodhi 7 ditë më parë. Xhuman e kaluar e kemi fal xhuman. Elhamdulillah prej Allahut jemi kam plot kështu. Elhamdulillah që edhe sot jemi plot e po ju tregojmë tralltarëve dhe të poshtrëve se nuk mundi me na frigu prej xhamis e prej Zotit me na largu. Rrezikin e kishim pas na çoshin atje. 2 kila e 200 gram eksploziv. Por besimtarve Musliu u bëri thirrje që të mos kenë frikë. Edhe ju po ju tham hiç mos u friksoni, se edhe me dek sot edhe sot një javë edhe sot një muaj edhe Allahun e ke me veti, kur e ki Allahun me veti, ti je i përhershëm. Musliu ju gëzua fakti që xhamati nuk e braktisi xhamin. Nuk keni gjasa me frigu, as mulla Asmanin, as fëmijët e mulla Asmanit, e as xhamatin e mulla Asmanit, por përgohet, kënë praktik po tregohet që sot jemi të njëjtit që jemi ka sot një javë. Nga foltorja imami tha se kjo mund të ketë qenë vepër edhe tradhtarëve. Na shqiptarët që 70 vjet, pej 1941 se knena, jemi të ju dhoheq prej shpionave. Por edhe për ata që barti mjekra pati një porosi, të cilën edhe arsyetoi vet. Po ju tham djemve që kanë mjekër, që kanë sunet, për i notit tyne, se muslimani kanë herë duhet me punu, krasitne, afrone. Me ju thora tyne si mos më bosh shkas, se në xhamin dështë e kemi në ideal me mjekër, edhe me u bosh shkas me dhe qekta. Që ju kallëzojmë që ne kemi kulturë edukat. Edhe kur u krye namazi, Musliu tha se rreziku mund të përsëritet. Pa mirë, ja vlam çantat jashtë, që mos më akuzu nesër edhe në zoncat, se mund do dikush, ndoshta kish bënë gjest mirë, po bile mos më thua kanë bënë zoncat. Po u koni far frikë që ka mujtë të më përsërit. Normal frika gjithmonë, domon njerëzit e kësi kur s'flajnë. E për sigurinë e xhamatit të premten jashtë rrethojave të xhamis, u kujdesen edhe policë në rroba civile.
Kryeministri i vendit Isa Mustafa dhe zëvendësi i tij Hashim Thaçi të shtunën kanë pritur veteranët e luftës. Mustafa u premtoi këtyre të fundit se do të bëjë çmas në fakt për të përmbushur kërkesat e ish luftëtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Për të njëjtat halle, por të ndara erdhen te kryeministri i vendit. Pas takimit me Gjevdet Qeriqin me shoku i cili drejton Këshillin për mbrojtjen e të drejtave të luftëtarëve të UÇK-s, Isa Mustafa dhe një pjesë e ministrave të kabinetit të tij pritin edhe përfaqësues të organizatës së veteranëve të UÇK-s të prirë nga Smajli Lezi. Pas takimit me ta, i pari qeverista se po bëjnë çmos që t'i përmbushin kërkesat e ish luftëtarëve. Të mundohemi që të plotësojmë gjitha kërkesat e tyre sipas vendimeve cilat janë marrë. I bindur se kësaj here ekzekutivi do t'u plotësojë kërkesat e tyre, u shpreh përfaqësuesi i organizatës së veteranëve të luftës. Takimi ishte konstruktiv dhe mendoj që do jetë frydhëndës dhe kemi zgjedhur mirë kuptimin nga Severia e Kosovës, kryeministri, zëvendës kryeministri, ministri Abroshi, sidomos që merr gati për çdo ditë jemi në kontakt për këtë çështje. Ky bile përjashtoi mundësinë e protestës nga ana e tyre. Mendoj që në takimin që kem pas sot ose kjo punë zonë zgjidhje pak më shpejt, veteranët s'kan arsye mos më qenë ndryshe. Por protestat nuk po i përjashton një përfaqësues tjetër i veteranëve. Kryetari i Këshillit për mbrojtjen e luftëtarëve të UÇK-s Gjevdet Qeriqi, që nuk doli para gazetarëve brenda objektit të qeverisë, bëri me dije se protestat nuk do t'i ndalojë deri në realizimin e kërkesave të veteranëve. Në rast se këtu nuk ndodhen, atëherë ne të detyruar jemi që të protestojmë. Kërkesa që ish luftëtarët të UÇK-s shpalosin para kryeministrit Isa Mustafa, zëvendësit e tij Hashim Thaçi e ministrit të punës dhe mirëqenies sociale Arban Abrashi kishin të bënin me pastrimin e listave të veteranëve, përcaktimin e shkallës së invaliditetit personave që kanë mësuar në luftë, si dhe nisjen e pagesave të pensioneve për veteranë të cilët prej tetorit nuk po i marrin paratë që u takojnë. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të këtë javë. Shpresoj të keni mbetë të kënaqur, unë ju lë takim sërish javën e ardhshme. Deri atëherë, mirë mbetëshi.